Në vigjilje të 555 vjetorit të vdekjes së Gjergj Kastriut Skënderbeu, në mjediset e kryeministrisë, u organizua një bashkëbisedim me të rinj dhe studiuesin e shkrimtarin e njohur Aurel Plasari, i cili ka botuar edhe një libër për heroin ton kombëtar. Plasari tregoi se nuk ka një datë të saktë të lindjes së Skënderbeut apo vendit, megjithse ka dyshime se mund të ketë lindur në Prizren. Plasari u ndal edhe tek etiketimi i Ballkanit, që si pas ti është i gabuar pasi është vendosur nga një keqkuptim, që në turqisht do të thot mal. Skënderbeu nuk është musliman. Dokumenti është i 1428-s. Ne nuk kemi vit të lindjes Skënderbeut, e kemi të deduktuar. Dhe sigurisht datën e vdekjes e dim shumë mirë, sepse vdiqi një njeri shumë i rëndësishëm për Europën. Njëri nga jetëshkruesit e tij, Filelfo, duket ta një tjetër, thotë kanë rënë kambanat e zis në gjithë kryeqytetet e Europës. Emri Ballkan është emër i vënë nga një budalla, nga një ignorant. Ballkan në turqisht do thotë mal. Këtë i pari e kapi Faikonica dhe thotë kjo është një çmenduri që merren seriozisht me këtë gjeograf ignorant, që nga mali që quaj mal i vuri emrin një gëdishulli të tërë. Kryeministri Rama ju bashkua këtij bashkëbisedimi dhe deklaroi se është pashmangshme që në të ardhmen të kemi një rishkrim dhe një rilexim të historisë, duke u ndalur te deklarata mbi Ballkanin që do të thot mal. Me batutë Rama tha se mali i hapur nuk është keq. Ne do të them pasi bër malin e hapur. Ballkani i hapur është mali i hapur. Nuk është keq. Të hapim malin. Edhe të krijojmë një vi ajrore që përputhet me tokën. Shkrimtari Aurel Plasari dhuroi për të rinjt veprën e tij Skënderbeu një histori politike.